Të dashurit e mi, mundësia e muajt e Ramazanit është e çmuar dhe duhet shfrytzuar për të praktikuar largimin nga mëkatet. Disa të rinj shpesh më kërkojnë që gjatë vizitës që bëjnë tek unë, të luten për ta që të ndalojnë veten nga kryerja e mëkateve. Nuk ka dyshim se lutja është gjë e mirë dhe e nevojshme, por largimi nga kryerja e mëkateve kërkon që njeriu të ketë vullnet, pasi duhet të vendosë të lërë mëkatin dhe kur ai vendos, kjo punë bëhet shumë e lehtë. Shmangja e mëkateve në fillim shfaqet para syve të njeriu si një mal, por pas vendosmërisë për largimin prej tyre, shfaqet si një lëndinë e sheshtë. Muaji i Ramazanit është mundësia më e mirë për të praktikuar këtë punë.